Mirëmëngjes në studio. Okej. Qetësoni sepse tani do vi një personazh shumë i rëndësishëm. Është një nga politikanët më me zë në vend dhe është nga një nga ata i cili po krijon një shqetësim shumë të madh tani për popullin shqiptar. Ai do të vi në këtë studio dhe do të shkaktoj. Po, sa pas ndryshu, jo një da vokshi më vla. Ike pa e zotin. Një sekundë, një sekundë. A, je pa, po, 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 që ta mori dhe. Një dhe programin. Po si gjyk, po si gjyk, ta voli në si me ti. O, një sekundë. Ka po qëllo. A ka mu si, një dhe programin. Mu më thënë të vishke thurja. Kërgi që ka po si thurje vetë. A ka më si nuk flasë me ty, nuk flasë... Se jam me publik, se zdu me në dy gojen me ty, më shkëti, më legend, më më... Se më gjithë... Kam dash me a thonë gjithë më... Se për më vreti kluf celulari këtu mu, për më vreti kluf celulari këtu... Avash me ata klufin, se unë me thonë drejten, kam dash me thonë gjithë më... Më shmutin! Oke! Po... Nuk e në dy gojën, nuk e në dy gojën. Ja, asun jo, po kam i një kam i selom nga ija ime, të s***** mu. Ska thunë. Në fakt, se e thash kapim, e thash kapim. Kam i selom nga ija ime, të s***** mu nga nona. Harrova, të shetë thash fix. Ashtë. E në do ullëm, as du me atë ditë hiqë, o birin, s'il jo një dhe në tu për deshe, në intervistojë, se unë e disha që jam iftun ke thurje, nuk jam iftun ke legjena si puna këti, nuk kam intervistë! Që në poja, ata mush me e në për të fort këlloj robje, pashtë malin zëtë, e! Ska rëndësim, nuk ka rëndësim! O e malë, për sa të shofim ty, du të me ku, ka të shumë e dhe se nuk... A ku të... Ashtu! Mirë, një gjo, e zesh puna ti si e ke emrin se nuk ta maj men, po nuk kam pytje. Ja, po t'kishe pytje ti kujto se kisha unë përgjigja si. Ore, po nuk kam pytje, më nuk kam. Ore, zëtri. Nuk kam pytje, kështu që nuk e përdo t'i nërvise. Moj, nuk mi të rësën, dash t'kesh. Ty t'lejnë tujtë si muti herë. Lejnë mo t'stumit. Ja, për skajti. O mësu me qytetarë kjo. Një gjë. Ku e ka du në artë tu i herë, ta mojnë vështë? Ashtu. Ashtu. Ose tri. A ju falë, zodi. E, po ti vetë jetu hërë lekë pri katuni, pri kashari, mërë të mërë, dhe mërë. Nuk distancojmë nga qytetarë. Këtë rëmë e zemër. E mësu me nojzin ti. Le, unë e di këshu atë, ti e si e bërë të sisë. Këtë rëmë e sirë! Oke! Nuk i flasë si njeri ju, kështë që dua... Asu nuk i flasë, vla! Dua një person që t'vi këtu tani një nga juve, ju lutem kush vjen. Vjen ti? Hajde një sekundë se dhe them sa gjatë ja thushti. Asu së përgjigje, më vla. O vla, hajdi qike shuku ju ti, hajdi jepi përgjigje. Hajdi lutem, hajdi sekundë. Hajdi se i njake në Naimi, ti kush vjen ti, për zdojë. Hajde. Hajde në shumë dhe. Ate! Hajde rritë të në shumë dhe. Se kujtër ti se do t'i flasë atyur? Dhe. Thuj... Ke bërë dy albume, kusht të bërë muzikën? Ke bërë dy albume. Kusht të bërë muzikën? O e në malë, pjerdo. Ata është gjurë! Oke, mi që nuk ka një gjë. Shiko, a e këthen pak nga publiku kamerën, sepse duhet të fokusujmë një gjë që ne e bëjmë shpesh këtu në emision, para se të filloj me emisionin. Oke, jemi gati. Beskallaku! Një rëmë që zemër, ja, ka një sëpë! Ullë ati, ullë! Ate! Ta shi, se ty nuk të përgjigjë gjysma publiku të vla.
Ta shi ajo treqeregu që si u përgjigjen mari për mu. A ta bëjmë këtu? Prejt, një sekund. E, tu, tu. E, mal, ma, maqi. Oke, okay, fajtë, ja, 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 ashtu. Ate, takojmë pasaj, takojmë pasaj. Po jam unë një thash atë tjetrën, jo këtë ikë tjerdu. Po nese, s'ka që, hatë. Ate. Po. Ate, shumë. Mirë muzikën, po zërin. Jo, prit, po zërin, ti folja i herë, mas nejtë folun. Mirë muzikën, po zërin, kush ta bën? Erman, më tha mutë. Po jo, më se më të thashtë shumë të tjerë. Një të thashtë... What? O e do flasësh? O Erman, jo, hajtë du të thashtë. Oke, oke, mirë, fajnë të ditë shumë, jam i duar të kire këtë e dyve se... Thashtë. Jo, këtë heri thashtë. O Erman, o hajtë du të gjoja që vjedhë muzika, bo këshu, gjoja që vjedhë. Mirë, mirë, me qëra fjallë, me qëka artur, mora veshë dhe bësh një këshu, që të bësh nga këto budalliqe, stand-up comedy? Po, që është kjo? Po, është një këshu one-man show, stand-up comedy, aha. është e dyta që unë bëj, aha. kam bo një para 2 vjetë që gjysë. E, morën vese, e kam pa, mo, a, s'ka që ke bo. Edhe, e ke pa, edhe bire ke menu, për unë si se bëj një këshu, vla. Po, po. Se jam një bebi këtit, bez ka lagut ke thonë, se bëj dot, se bëj dot. Asu shi, shke menu dhe ti që të bësh emision si ky, ose në emision tjetër. Gjo, se unë me emisionin e kam, me emision jam, po. E ke, po do të kesh i tatin. Po, nuk ka gjo, se rrugën pare kam unë, se jam 37 vjerë sa punë e jote, kam unë, kam unë. Jepjani, jepjani këti shkretit dhe këti shkretit i emision, jepjani, jepjani se gjunat, jepjani dhe emision. Jepjani 100.000 lekshën e këti shkretit, dhe rrla, se në angjerim dhe, në angjerim. Po më thoshe për atë, qa ishte kjo që do bosh të shi? Po, do bëj një one man show, që nuk do jetë me Besin, por Besin në personajin e Skifterit, titullohet Parajsa e Skifterave, do jetë prej datës 3 maj. Ku do jetë? Në teatrin eksperimental, çdo të martë të mërkurë dhe të ejte. Ashtu. Do jetë një show i papar, do jetë show ma Rolex që keni pa në i herë, edhe ma komik. A do dalin njerëzit me aq lekë sa kanë hyrë aty mrena, apo... Unë nuk jam legend që vej dorë aty. Unë qëllimin tim do të arrisë të nxjerr për shtëpi që janë shtëpia të lirë. Mirë, me që ke ardhë, se me thënë drejtën, pavarësisht gjithave që kemi kalu këto kohë, unë ta kam dediku i kong, do me thënë kam përgatit një material. Po këshu jeti? Ja, edhe dua t'ja këndoj një këngë Besit. Sepse e meriton një melodi. Po, se veç për Pierro Chagon ke kënu. Dërmë sot. Të kujtohet kjo këngë? Atë natë që ishe me mbathit. Na, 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 bez kalaku, ik pirdu, bez kalaku i këpirdu. Bez kalaku i këpirdu. Bez kalaku i këpirdu. Gjithë më bashku! Bez kalaku i këpirdu. Bez kalaku i këpirdu. Bez kalaku i këpirdu. Bez kalaku i këpirdu. Kong më të bukur për veten, as më ka bo kush, as ka për të bo kush, sa ti jem gjallë. E shikon. Po, pse ti kujto se unë s'kam pregatit në i gjohë për ty? Ja, hëndzori të shi. Po, kjo është qënë që kënoj refrene, po unë kënoj rap. Unë kam pregatit sa vargje këtë rëmë zemër. O, zote, ma. Vazhdojme? Ja. Kam edhe refrene. Po, unë nga që jam rapist, noj dhe anglisht. Po. Po, kështu që unë nuk shaj. Thjesht do thëmë në i lafë anglisht, kështu që. Po. Vazhdojmë logo. Po, do të bësh në i bitë të dëbën? Nuk ka gjo, se i bëj vetë. O, Ermal, ma, maqi. Unë jam Kawasaki, kurse ti e si papaqi. O, Ermal, ma, maqi. Unë jam Majdanos, kurse ti e si spinaqi. Më thonë katë nari gangsta. Unë shkoj në Amsterdam, kurse ti DJ në Dasma. E! E!
ti e si sfungjer. Unë jam i fort siguri, mos u kap me mu, se të bëj si Olti Curri. Me bo si Olti Curri, e! Që përsa ka Olti Curri? Ti e qënë Tirone, unë vika Katuni, mos u kap me mu, se të adish valot druni, ku që zi e ti, thotër mal fuksi, po droni, në nëjti, aj quni, pri kuksi, dhe si jena ma gjok në që, ashtë. Kapër e mal mamasi, unë jam rrit në mal, ti e rrit në fusha, ty t'ka rritun mami, kurse mund ka rrit arusha. Ashtu. Kjetë bësh me gangsta, kjetë bësh me trima. Futi i mut loku sepse nuk po më del rima. Përse s'ka maru. O e mal mamaci, mos na posi gango. Sa të bot të shpia, i estimi i bo veç lambo. Përse. Sa herë futem klab, nuk ma di kushtrunin. Nuk hy me 30 veta, po hy me gjithë katunin. Lake, mi lake, lake pupulake, ti ke majt matëse, unë ujë kun kam pas për kafë shtëpijake. Ashtë. O qënë Tirone, qabone me lali, mu më thirin logo kurse ty DJ Ermali. Unë jam kështë që jam, e mere me skiftera, ti mere shqavesh, nusja dhondri vira. Ska maru, ska maru. Tirim restorant, tortellini me mishpate. Unë jam i thjesht bugjiz me damate. Ta shire freni. Unë jam beskalaku, jam i parit parvme. Këtë rëm me zemër e minemi katunarve. My name is beskalaku e kjo nuk është atër. Sorry, what's your name? Ermali motherfucker. Ashtu. Me rëmë shpije në paqasha i moment, vetëm se kam përkëthy diqka. Ashtu. Një gjo. Beso, ajde një sekundë të t'lutëm. Qa ka kjo? Ajde një sekundë. Jo më vjërnë. Ja, hajde. Hajde. Ne kemi ko që duhemi. Më ikë mosë në lëra. A ka mua ty, vë! Ula, që a bëjnë të me vision të atër, ula? Okej. Ula dhe mami Ermali. Oh! Mi atërë. Shifë me visionin tjetër. Shifë me atërë. Elem tarë shra mu, unë kem t'a pati këtë. Po të edhe me tre maj kërë këtë shfaqen, bëj halvë në darke. Jebja, jebja e dërë për të lirë. Aj, me, në tarë që mu, të kedi. E po të vinë e riu i paftume dhe të bëj këto gjona, nuk e di, këtë këm pa. Rapa, re, rapa, re. Sajtë bërë, re! Sajtë bërë, ju rrujtë kësha lasit zidhve i shrala, re! E, më falë që... Pjak, se s'kisha pa në jenë shumë ka afer! Shka që o, se kënë këpak e që më zhjumat në! Shiko, të në gjeri këtë tali këtu këtë celularin se së di... E to, na shqit portë që është, në ati... Prejtë se s'kanë maru. O, s'na e t'ilu telefon. O, dhe mamasha! Jo përshjo, pa! Së sa ka mërtë prej Milano, re! Masnej, me qdo femër si fënë në Facebook, sa herë vi du t'mi puka i iPhone-er. Pjak, mirë ke pas në i shikë punë? Më thonë drejten, si duket.
Ne si jena shumë legenda, rë. Si të vim këshu pa shpenzime. Ja. Armand, si ka të ke për vete këtë presionin, këtë për plagun, si ka të për vete këtë presionin, këtë për plagun. Po je. Se si jena legenda ne me ardhë në studio të Armandin, si të pa. A, njëzë. Arzo. Jënë të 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 këtë? Armand, provoje. Që kanë vërtetë, më burë? Po pëse ti ma lek falcë, më zep gjupit? Idiot! Ok, ja, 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 ja. E burë, e boni të kungën. Për kish, hey. Lasi të nuk e di ku i di pëse shupi jo t'ishtë, aha. Një nga gjubët e mirë, se i kam gjithë gjubët pjot. Ashtë, ona. Bis, më falj, skifter. Nuk ka zhjo, ta ka po fiksime i Beska Lagu, s'ke faj për hey, kish. Po se i poshë është i Beska Lagu. Po se legend që unë, më se për jeta, re. Sigurisht. Po, ti ishë unë vend të tërë, a kisha kap në ditë më shpulla, po s'ke bëthi, e, këtë më kapja. S'ke bëthi. Me thonë drejtën... Se si kjo që në Tiranës, ti ishe fëshkruje poshtë, po? Me thonë drejtën, unë nuk kam dash me e fillu këtë luft, po e filloj vetaj. Nëjse, qënë si ka? Lese, ta, ma. Skifter, kanë boca pyte njerëzit... Për muë? Po, po, kanë ardhë pjak 600 komente. Së mësë është na një ka Milano, si më njef? Nuk e di. Atere, një Lady Omara, thotë, në qovë se i skifteri vërtet, ti je legend, qovë se nuk i vjetë në i gjërë malit. Po, sa ishin ato, të kujti ishin ato si hova o shto? Nërmali! Ate, Florian Buçpapa i thotë, skifterliku është zanat i lindur, apo zanat i ngjitur? O, skifter lina figurë, s'ke shansë më bo rrugë, së re, po, se që hinën e sjam, që sjam nuk linë për sjam bosh, jo, skifter bosh, në që, do të me le skifter, re. Okej, Rolens Rumbullaku thot, në qëfë se bohet eklips dhe toka mbulot nga arsira për 30 minuta, qa gjëjet ka ngell fiksim që s'ke grabit? Se gjëjet ka ngell fiksim si s'ke arrit me grabit? Po. Po mu që ma shesuini, ma merdora figurë, mu së më kanë gjenë asë gjo, asë gjo fiksën. Sida ka qënë ëndra jote kur ishe i vogël, orë lindë feka? Ëndra jime ko kam qenë i vogëlë? Në gjitha ëndra ti kam arritë figurë, bile të shi, o të më vranë të dërgjegja se s'po kam në jo ëndër mo. A shu, he? Po. Okej, Nevi Andi thotë, mërzitesh ndoj njëherë? Si skifter? Si skifter. Mërzit në arma. Mërzit nëse ti përgatit është përshemë për 300.000 euro, dalin 280.000 euro. Aaaa. Më hek trune. Më hek trune këtër. Më hek trune. O, gjej, si ki frikë shumë nga afer. Po te, pa, normal, se ti s'më kepane i herë, e në atëherë si dhynë amë shpijë, normal, si e flirë, robi gjumë, me arusha, brek me arusha. Vështë si ka kam parë. Okej, Gjulio Sula thot, kur ka qenë hera fundit që ke shku në Talava? Për Talava... Për Talava jam të ardhe figur! Unë e në kërë flim shpi, flim Talava! E, po, e digjni Talava, në? Po, Talavaja, pas jem ne, s'ka le zetër. Po, që bëhet atje, përshemë, përveç të këngve e valëve? Ko, që atë ka rëmpallë, e, bo, pi, bo, dru, bo, lusë. Po, s'pive, o ermal, po, s'pate, hekër, më zep, përshemë do shkosh në Talava? Apo këtë, me një të këtë? Po, mund shkom gjenozë ti? Të li... Të lingë shumë e hekra me u futë mërëna? Po, në hekra, me zithër më la, me qatë mund është. Oke, atë Omer Ibrahimi thotë, pse e lë mjekërna shu, dhe qëfar emri ka lë mjekërna? Këtë zhjetë ka lasi me atë qenë parë. Po, po, po. Si ka të mjekërënër? E. Po, që, kjo është, kjo, e kjo, janë dritët zjata? E ne dritat e shkurta, kështu, me në vesh, janë skifteja, të folim distancë me njën i tjetëri natën. E more, po thaj, kështu, thot, po. Ate, Dorian Saliaj, kur ka qenë hera funit për herë të fundit? Herë në funit.
E si zgjidh problemet, thot Tomi Kadillari, si zgjidh problemet në qofse të kapin duke punuar? Më kanë kapi e gabinjerë të thash, mëse, gjithë kru, më punë, më punë e si, për, i thash, për, që mund të ngeri, i thotë Robi, punë e marri herë, mas ne, ragonja, e, se, të pënu, mas ne, se më bone vesh të i pëjtje, kam e në në Facebook, rri, kam në në skifter, e si ta në në, që jam i fëtun kërë malë mamasi, bone i pëjtje në tuj. Ja. A do t'i përsishë sa pëjtjeve, o e ja. Malë mamasi, nga, si mi bone ti mu, ti bëjnë në unë, a, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Thot njoni, o e rmal. O e rmal. Sledzo shkrimi tati? Jo, do thosh e ti hësit, thosh e unë ta vë. Nese, po. Toni Vlorë thot, sa ka qa vida, pëtë e rmalin, sa ka qa vida duen me hapi dritare. Po mërë veshki, thuj, sa kong dë nusja me dhondrin, si ta të te përgjigje, dikuj për ka qa vida. Po. Asho, thot një ardit buci, o e rmal, u rritë, u poqe, prap ngele budala. Oke, di, e mi qa thot. Jo është pyjtja. E rmal, thot një flogert një angozi, me këlloj kafshë e konsultuar për të qeshurën shike. Jemi me ato urifin, me urifin. Me thonë drejtë, me ardhë me ta vjetë najnote si këtë qeshme se nga kishë në rrutë zhjithë me ardhë. Asho, thot dhe një darfin yka, Ermal, sa e pyrë dhe shmë ditë, po që kemi s'ta pytje, rrë. Të janë pytje e këshu retorike. Po, si kështu. Ja, falemdeje shumë, si skifter. Falemdeje edhe në për tërë. Falemdeje edhe për fansat e tu në Facebook. O, do ndjekim një material që është përgatitur me shumë dashuri për ty dhe themi në studio. Bor. Cila zonë e Shqipëris ka më shumë skiftera? Nuk e di. Nga jeni? Tiranës. Më shumë skiftera? Laçi me sa di unë. Po e Tiranë, cila zonë e Tiranës ka më shumë? Skiftera? Po. Nuk e di, besoj Farka. Farka. Kam dëgju një nga Farka që vodhi një pul, një shoqestime. Jo një pul, nja 3-4 pula në fakt. Edhe kam i den që nga Farka vjedhin. Cila zonë e Shqipëris ka më shumë skiftera? Nuk e di. Nga jeni ju? Kuks. Në Kuks nuk ka skiftera? Ka, po bash shumë nuk ka. Laçi normalisht. Besoj se në çdo qytet të Shqipërisë besoj se ka skiftera. Cila zonë e Tiranës ka më shumë skiftera? Mendoj se pjesa e Tiranës së Re. Tiranës së Re. Po. Flet nga eksperjenca personale apo nga ato që ke dëgjuar? Eksperjenca personale. Çfarë kanë bër? Më kanë vjedhur telefonin në autobus. Cila zonë e Shqipërisë ka më shumë skiftera sipas jush? Në politik. Laçi Tropoja. Skiftera. Tiranës ka, më ke midis spiaçë ku thon italiani. Midis spiaçë. Tash ata ke Alpët, Veriu ka. Skiftera, a ne nga Veriu them. A ne nga Tropoja ose nga Vermoshja, ku di unë. Qa po thu skiftera, kështu thu ti ma? Skiftera që t'grabisin, që t'grabisin ma. Po, mërë, po nga dush më ke, nga edhe unë skifter jam. Skiftera, unë jam nga Mirdita, po zona e Mirditës ka. E bëgjene i selfie pas pjotjes humoristike. Po, me gjithë shef. Cila zonë e Shqipërisë ka më shumë skiftera si pas jush? Zona e Beskallakut ndoshta. A zonë nga Ashaj. Nga Ashaj. Ndoshta nga Bubqi? Ku janë skiftera, skiftera? Nuk e di. Funit shkollë e më parë tjetë skiftera. Nga jetë jo? Mu jam Tropojon. Tropoj, ka skiftera? Edhe ka. Po mirë, ti pëse the që se di? Po se di se ka dalë gjithane skiftera të një. Aha, po mirë për ti thuj pra ka dalë gjithane. Mirë pafshin në Justin a Paremanin. Yeah! From the Netherlands. Yeah! Bye! Hi, Sheve! Oh! Hi, Sheve! Born! Hey! Yeah. Hey! Ore! E, po kjo Beskallaku. Po s'pun ke me tharsën, ha? Po si e u boki me bot dy shfaqe, unë s'kam bo akoma një? Po e mal, si ka shfaqe në dytë, e ka munër. Ja mund si skifteri. Ha, më falj. Hashtë no, po. Më falj, po kështë për të të parë. Pa leta. Po ke shfaqe e dytë, si është kjo që po bëndi të një? Unë të shime thonë drejtër, prej datës 3 maj, këtë atri eksperimental, është paraj sa skifterave. Do flas unë normal, do bëjmë si ashtë miletin si për herë, re. Qa thut jërë? Në porla, shdo të mëtë mërkur e në tejte, prej datës 3 maj, ke teatri eksperimental. Pa i vogë, aty në gjithu me teatri komtar. Po, do të vim pa tjetër. Po, pa tjetër. Do të thëmë e në gjithve të shënoni atë në fund për bileta, telefononi në numrin 69-35-22-007. I shalla se kam dhënë gabim. Për bileta. Nesë. Fasja më përgjithsia, Ermal,
është për ne skifterët, vla. Jo vetëm për ne, po është për gjithë shqiptarët, vla. Se ankohen vetëm për ne, re, si kur vjedhim vetëm ne. Se ne jena hajduta. Ja. Po ne jena ma njishëtër. Që thurë? Po se ne vjedhim jashtë e një bim tumë Shqipni, kurse gjithë tjertë vjedhim Shqipni që e një ashtetit. Ne majmë GDP-në e këti venë. Po, ne jena... Neve do të me në majtë në plonë dorë, sërma. Po që se ka kish kjo? Po, mas naj, se që e këna vetëm në hajdutar. Mm. Ti thonë mi Gjordi, unë skiftar. Pa ka ma skiftar se që kjo... Po e vojë, rohë, që shqipë, që të... Gjo, kjo s'ta mush me njënë. Po kjo i ka të futmet, i ka paket. Shova i shokën tim, më tha mu, tha, a e njefa dërmal mamasin, tha se kam dasën, tha. Po i tha, shumë në kam shok. Ama në tha se du vetëm me shku me mor, i fustan me sjera. E futa kërë mali. Po s'ky mali genë, disit mërë më qafë që kërë, e. E shifë një si kështu, po pa ne ka po legi, vetëm për të futme dhe si a fut dhe njase, e. Zë mu, shkoja i vesh me mor fustan. Me sjera, ullë me ermalin, e në i tha ermalin, o plak, e, o plak, zjo mu, je fustajnë, kam i paket, do të ofru i paket, papa me unë të rrë, e. A i shkret, i shkoj, vesh me mori fustan, e në me i bo nërë ermalit, me e morë ermalin, që të futesh e DJ, kur ki ishte pushim orkestra. Kur ka dala e figur për ermalit, dhe më thonë, i latë gjitha, dhe më orkestrën e lasë që të futesh e vetëm kur të bote pushim DJ Ermali. I thashëm pëse këshu, ma futi Ermali paket. Kur ka fillu dasma, DJ Ermali, nimes DJ vlaj Ermalit, i thashë po këtë, ma futi Ermali paket. Lullet shiftit jashot e shuni Ermalit, po këtë i thashë se do, ma futi Ermali paket, va. Ate dhondrin e shëqerote plaku Ermalit, i thashë po plaku një Ermalit se da. Thasht i ke plakon tatë, po s'di gjo, tha ma futi Ermali paket. Mas ne, kur ertë puna ke nusi, a figur. I thasht, kur ke nusënë? Tha, më ndroj Ermali, tha më futi këtë tjetërën paket. O, pjaj. E në shaj kishtë edhe unë paket, i ku shvinin e vetë 20 vjeshtë si kishtë edhe një dhe. Si kjo e figur, si kjo e figur, e ka të futme në paket, a rejës. Si shta ka morë në shafë dë njënë. Ishte një super anti-reklam që nga... Po s'ka se orë ka nëse e rrugodheve, rrugodheve. Zoni, DJ matë mirë si që kjo, për dasma, se për lokal të hamutin, a që kjo. Për lokal, shëhe në lokal ti me muzikë, house, kongën e tretë më arre Mametin ka për të vosë, e më zonë për dasma, balin e kryshme. Okej, skifter, skifter. O, pret që të ketë një sukses tjerë zankonshëm, sa do e vazhdojsh të shfaqe? Po, do jetë i herë, zdo të martë mërkur e në tejte, dhe e rinë fundë mujtë, mos në të shofi marë, po ka kërkesa, po do publiku, nërmalër, së si jena shuna legena në, re. Po, do vazhdojsh, po qa të thonë, mos në po për shtypje e një gjo tjetër, re, që do flitet aty më shfaqe. Unë i kam përfshit gjithë të vipat, re, më shfaqe. Për shemë, blendi fevziver figur. Po? Kanë maru i 100 vitrinat, s'ka maru adar blendi fevziver figur. Aty do flitet për gjithë. Mas ne pëse na thonë neve hajduta, ne punem 3 mujë m'Itali, shkojmë i javë më dhërmi, na degenerojnë e na vjedhin krejtë. A ka ma hajdutë se dhërmiur? Jo me jose, a që janë shpimet edhe këni nga Milano, nga të mëse, këtë këtë mëse. Kërë, për plashër? Po, shkoti mërimini, hërgjo maksimumi mrena javës, hërgjo 500 euro. Atje bo 300 euro i shazlonë në fërkish, ka se në zërmi, së kam pane e mbjallë, re. Okej. E një gjot tjetër, e mërë. Okej, duhet a mëllin, pjak se vajti qik. O ti, mëllë e po unë hy kur dosh, mës nej, se... Ashi, unë duhet a mëllë pjak, ose... O ti, mëllë e fejë, drinin, bëjë qatë dosh, unë po desha me hy, ka nëllë hy për balkonit. Okej, unë do vidë do të qovë, besu edhe këta do vidë dhe ju që jeni duke në ndjekur, do shkoni të ashtivni me 3 maj në teatrin e shpirëmëtaj pa i vogli, shpaqin e skifterit. Bash me regjizor Altin Bashën e në bashkë skenarist me Arjoni Sajnër figur. Por, por, ku të shkosh pa Altinis? Po, se ku me shkosh?
Atini! Atini ka fillu hyrë në përshpria me mutësht ne! Okej, okay, fajnë dhe gjithë e tu me ne, Zotë! Pa në netën e jurujtë, Zotë i shqipa! Ishtë skifterin, 5 ka laku, ere, da 3, 4, 5! Te kadri e sprenëntaj, ne do shqivem i prezën e ashme, natë dhe mirë, mirë pashën! Erman Mamaci ik pierdu nga Gjermania, forca skifterat! 5 ka laku, ik pierdu! Erman Mamaci? Ik pierdu! Ik pierdu! Qan? Qan! Se, 5 ka laku, ik pierdu! 5 ka laku! Erman Mamaci is ik pierdu! 5 ka laku, ik pierdu! Mamaci? Ik pierdo. Hermal, Herman, Mamache, Mamache. Ik pierdo. Ik pierdo. Papache, Papache. Ik kalaku, ik pierdo. Ciao, Hermal, Mamache. Vai a cagare. Un saluto da Modena. Hey, des kalaku, kam një mesazh për ty. Se jam e zanjerë në tu dhe... Duhet të thom një fjallë. Des kalaku!